Yes. Την αδίαιτα. Tomorrow is grown that we shall also did not on a thank you.
Po ti, more. A do të bëhe shofer? Po, gjush, unë ta kam dhënë fjallën. Do vish? Një unë do presë i këtu, miru pafshim. Ti e Donika? Më ka porositur Gjazemi të të marrë, prandaj. Po ku është ai? Hajde, vip, ta tregoj rrugës. Zakonisht kthehesha me të në qytet. Nuk e di se si filluam ta bënim rrugën gjithë një bashkë. Isha mësuar me të. Tani që makinën e ti ma dhanë mua, mund të udhtojmë bashkë. Kjo është edhe dëshira e ti. A je dakord? Dakord, sepse jo. Kështu e kemi njohur gjithmonë Gjazemin, të papërtuar, të gatshëm për rrugët më të vështira. Vërtet sot jemi mbledhur për të festuar daljen pension të Gjazemin, por ne gjithmonë do ta kemi pranë, me shembullin e tij, me shpirtin revolucionar, me devotshmërinë e tij prej komunisti. Gjazem, ne kemi shumë nevojë për eksperiencën dhe mjeshtrinë tënde. Prandaj, derën e parkut e ke gjithmonë të hapur. Gjazem, mos u plak shkur. Faleminderit. Po si sta morën një latën, morën për i dheut, eh? Jo, po si ti që mbetej gjithmonë me latën e tretë. Haj, çok, një fotografi. Mirëmëngjes, baba. Po, mirëmëngjes, vi. Po pse ngritur kaq shpejt? Po ç'të bëj? Ne ishim për zakon. Shko ullu të ashtë se kafen të asilëm. Urdro. Mirëm gjes. Mirëm gjes. Mirëm gjes. Mirëm gjes, tri me gjyshit. Baba, mira? Mirë. Po tiro, tani po i bënde t'urat? Dritan që i shpesa me vanesu. Gati. Mirë më ngjes, Gjusi! O, mirë më ngjes, gjari, Gjusi. Hajde, Erida, shpice, u bëvon mami për t'unë.
Buriti ma mirisa, më të ngjyshe mua. Nëse, lere se do të qëjë. E shë, më të ngjyshe mua. Do të ngjyshe. Të lumë që duaj. Ditën e mirë, baba. Ditën e mirë. Mirë gjitha, baba. Mirë arqë, nëse. Miru papshim. Miru papshim. Ditën e mirë gjyshe. Ditën e virgjën. Mirëmëngjes. Gjyshi, e di vetë mos harro. Jo, më gjani gjyshit, unë do të të marr. Unë. Qfar gjë gjëja mund? Unë do të nga së makine në dasmë të të. Ke për të parë. Edhe unë ku ta gjenjë një shoferë si ti. Së vërdeta? Edhe atë borësin e qova dërinë punë. Që në borësin? Do nikën e pas ka arruar. Eshtë të vajzë e mirë. Eshtë shumë e mirë. Digjo. Donikën e kam si vajzën time. E kam manet në. Prandaj po bere me një prapsi. Ta dishtë se do të kishkeq me mu. Më kanë ngarkuar të sjellë fotografi të ceremonisë pensionit. Si që shë, mirë është. Heja ku është. E po, rrugë në mbarë. Farem nërit. Dhe gjo, me këtë sinjal do të përshëndezo më njësë. Ki kujtës mos të zeri gjumi. Miru pavshim. Aj, miru pavshim. E disim tha, do të ngas makinën në dasmën tënde. Edhe unë i thashi, ku ta gjej një shofer si ti. Do të shoqëroj. Jo, jo, faleminderit. Do të shoqëroj pa tjetër se të kam amanet nga xhanzemi. Këte ma lërë mua. Jo, jo, s'ka gjë. Po mirë, po. Po këtu afër shkolla, s'ka gjë. Po maneti. Thank you.
të të presë të shtunën. Kam ecur fluturim të. Miliona kilometro kam dërë. Bile, asë zgjerimin e qytetit tim nuk kam mundur të shumir nga që kam ecur për diku. Kurse sot, të tjerët në zitojim. Nërsa unë... Epse, dash ke të punosh deri në orën e fundit. Ke punuar bollë. Dash ti ardhi koha që të qlodesh. Shteti pensionin ta ka lidhur, qdo më shumë. Nuk ka rrit dhëtë kështë. Shikoj e njëherë, më duket se këtu është më mirë. Gjyshi, gjyshi, nase u lodhe. O, të dhëtë, gjyshi. E, që nga gjeti, sa herë ke ndërmënd kjo ndrosh vëndet, ha? Po, hajde më shikoj e njëherë. E, shtë dikot, ti për gjysmore do t'i ndrosh prapë. Rja tërë barë dhe që lodhë të carë, përse lodhë që? Po, tani, që ke ndërmënd të bësh? E po këtë qëta e nëzogëmë? Do të qojë në balkon. E pse? Do mbjell një ardi. Ardi? E me ardi të në lasë e lua? Nga të qëpi. E, më e burë. Që po e hapë të lashe vete, Skot? Aze, që pas ka ardhur? Erda të takoj sekretarin e partisë. Më thanë se sot ka ardhur këtej. Këtu brënda e ke. Gatisim një koncert. Ne së nisemi në aksion, në kurud. Do punojmë një muaj ati. Ka shpet? Pse shpet? Ne kemi kohë që pregatitemi. Duhet biseduar për të ardhur me ju. Me Andrean, kryetarin e flotit. E, Gjagja, e ke këtu kryetarin e flotit. Vërse këtu puna është me radhë?
Ta ndezi qike? Gjazem, urdhëroni, urdhëroni. Dëgjo, Andrea, kam të drejtë të kërkoj diçka. E, shte për vondeni. Si vond? Po ata nesër nisë. Ku të adinja unë më redjema që të mos vënohesha? Po dhe si kur kisha arë më parë, nuk do të nisim do të ka shpitë. Sepse është një listë ka që gjatë me pensionistë që duha të shkojnë në aksion sa që... Pse ore, nuk bënd do të gjëti për mua? Sa e radhe nuk bëjt do të gjëtë gjazëm. Ta regulojmë ne. Që të shkosh turnin tjetër? Gjerë në turnin tjetër? Po në kemi punë të tjera plot për ty. Qëfar punësh? Po ja, a nuk do doja të shkojnë në shkollë dhe të flisë në zënzvet? Konferenca nuk ditë po se shpun konferencësh. Ti do të regosh atyre si keni luftuar, si keni punuar. Ti ke shumë gjera për të thënë atyre. Shok kuretarën për jo presën. Mërë djallë, mos prit, shko fillo punën atje ku ta kemi thënë, në bujësi. Në bujësi, shok kuretarë? Unë me kushtet e mija? Pasaj unë kam baruar dhe shkollë dhe mesme? Po pse, mërë djallë? Shokët e tu që kanë shkuar vulletar fshatravet, që janë? Si dhe qofë shokëretar, unë po kaloj dhe njerë nesër. Kotë që të vishë, shko fillo punën. Qështë kë? Në mbiju në derë, nuk do të punoj me shokët. Êshtë djali Zenelit, ati i shoferit. Cili nga dim të Zenelit e ti, agroni? Agroni, pse? Hajde. Po... Më falni, po nuk po kuptoj asgjë. Jam një shoku i babaj tënd. Kur ke lindur ti, unë me baban tënd kemi qenë pyjet e pukës. Kishim një muaj që punonim natë e ditë në mes të dëborës. Ti ke lindur një janar, apo jo? Unë janar. Kishim shumë punë atje. Transportonim trunje. Punuam gjithë natën që të vinim sa më shpejt tek ti. Nuk të ka treguar Gjizaneli se si ka punuar? Ma zëni thoni ju. Unë nuk dua të them asgjë. Pse nuk paha? Skënderi ishte nga ky fshat. Ata e kishte dërguar qeta që të na merrte ne, pesë vetave nga qyteti, që do delnim partizan. Pra, beheshim 6 veta me 2 armë. Kurana ata, ne unisëm. Pikërisht, te ky rrap, papritur, armiku na qëllon me breshëri. Boboj, them Skënderi, ne s'kemi armë. Ska gjatë atë. Dhe janis të shtjerë me mitrolos për me zgavrëve të të tjera. Në rësirën e natës, dëgjojmë zërën e Skënderit që thërrejt hura. Atëherë, ne të gjithë sulemi mbasti. Kështu që amë rëthimin. Ne që e sipër, ndjeva në sub dorën e Skënderit që rëndonte si plumbë. Jam plagosë orandë, më thotë. Po vdikja, më varosni pranë këti rapi. Qeta është në murës. Si shkove në punë? Mirë, po ti qke? Azja. Ja, diçka ke se mund të shotë me nduar. U falen zemësve të shkollës për luftën. Kujtime?
E di, papa. Kujtimet e lavin. Ja. Kujtimet nuk me lodhin mua. Por puna është se unë nuk di të flas mirë. Më duket se flas shumë pak. Kurse ato... Ato janë aq të pasur. Nuk jam i gojësu. A, ti ishte në një tjetër. Për punë, për shumë. Pa, pa. Asa e the mund. Shtë tha Andrea për punë në aksionit? Pra, Andrea. Po shpetër, baba. Si shpetër? I ku gjithë kjo kohë? Po ti përsen gutesh, baba. E sa po dolem pension, shplodhë. Ti ke bëraj shumë sa cili do nga ne do të kishë cili. Këto fjalë mos mi thuajnë. Në qoftë se këto i thua sepse kërkon që të më tjetë sësh mua. Kote. Por ama në qoftë se kështu me ndonë, shëko se nuk janë rëdhë. Njeri u, sa tjeti gjallë, nuk duhet të thotë kur u lodhë. Vale mirë gjellë, nuk po e gjinim do tanë. Jepi gasë. Në regu. Falim deri, babus. Ishim në shpi, po nuk të gjithëm. Më tha kërgoj, isha një shkollë. Unë po shkoj me nga repartja, ty më gjithë. Do qirë. Mirë pafshim. Mirë mëgjes, babus. Mirë mëgjes. Të nga tjeta, Gjazem. Të nga deta. Gjazem, si jete. Të nga deta. Së të daqë pjeti nga parku. Erdi Bardi. Gjora, një kape si dyve. Pa shiko kush ka ardhur ashtu. O, babushi, ku je për babushi? Ku je për babushi? Ku je se na mori mallin e mori? Po se kam si je. Te kemi ardhur në shtëpi, te kemi gjë. Pam dhat kopshi që ke ndërtuar mbi balkonin. Ruaja na tha se në taracën e pallatit do të bëj një vresh. Do pim rakisa do shtjepe. Uroje Bardi. Pse? Uroje se i lidi prap vajzë. Qi... Lene, babush, lene. Sa të bënë mori uroje? Katër, babush, katër. Të të rojnë. Të të rojnë e me katër të ndurë. Një përnet babushit. Lola, një përnet. Me ndonë për djemë tanë kjo reje. Me jetë të gjatë. Falimderit. Ama, babush. Edhe ky betriti jotë si shumë qefe ka atë rrugën e sharrave. Babush, do vish me mua. Kam një rrugë ndej nga minjera. Jo, në asnjë mënyrë. A Zemi do vi me mua, me kolegun e vjetër. Babushi do vi me mua, se do më dëgjojnë çik motorin. Babush nuk e ka gjë motori këti. Dëgjo, unë bëj një rrugë në kolç për mollë. Ti si ke qef? Unë sot do të shkoj me Petritin. Tonikën e kam marrë çdo të hënë dhe e kam kthyer çdo të shtunë. Është vajza e mia. E pastaj? Po dhe unë djali mirë jam. Ti s'di të mbash një makinë, Natashka dhe... Folur mbrëm në mbledhje? Mbrëm?
Po, folën. Vërtet? Në 4 vjet 5 vjeçarit. Mirë? Po këta që këtu? Janë pensionist që ndërtojnë qezma. Po këtu që nga edhe rakipi, më. Po rakip! Urdhëro! Po që bërë aty, më? Ja, si që shef, po lojmë. Puna më bërë? Marë pash. Marë pash e mirë se erdhe. Po ti plakesh, apo rinojsh, më rëdhe. Rinojnë, më se rinojnë. Po që bërë kështë? Ja, qezëm. Po ti që bërë? Në pension? Mirë, mirë. Mir. Ja, nga fak. Si duket? Bukur. Po kujt i shkojnë në rëmantë? Mësusit. Këti pjell me anje për këtë punë. O, nga dalë. Kujdes kam. Kujdes nga dalë. Dor. Rrë, e lumësit. Kjo është dëshirë të gjithëve. Gje e mirë. Ti këthesh burimet në qezma për njerëzit. Loni ka qenë tipograf. Dërsa, nasi, mësues. Asë njëri nga ne nuk dinte të bënte qezme. Që thua ti, na duhe një kurk dhendës. Dhe nuk e gjetët, a? Jo, e gjetëm, po nuk e mbushesh mendja. A ty i pëlqen të më fort qezme apartamentit. Dhe nuk pranoj. Por ne, nuk ju ndama, ma. Ky është muratori edhe kurk dhendës. Unë edhe tani, zanatin tim vazhdoj. Kurse neve, na u desh të mësojmë të zanat në pleqëri. Hajde, nasi, theuj! Kështu pra. Çdo njëri duhet ta pyesë vetëm e dia. Që bëra unë për të tjerë këtë më pas? Të pëlqen puna jonë? Emi. Puna e krijoj njëri. Në puna duhet të përcije jetë. Dhe gjosh a rohë të dhëtëm. Mas të shkoj mëndë të kërkosh të t'i dhe me më në tëndë një burimi, se një regjisht e para te e për zhumë për të punë, ha? Asë se më shkondër në të fare. E ku shë vuri gurin i pari? Zusi. Hajde, nasi. I në vloj. Erda. Ja tani, babo. Mëngjes, Zanisht. Mëngjes. Që mirë mëngjes. O, bë për të njërë dita. Do më të shë mua në kopës? A, jo, Gjani Gjyshit. Sa do të shkoj në punë? Hajde, po, Gjyshit. Baba, meri dhe këto. Ditën e mirë.
shumë, në lefdëroj sekretari partijës më rëmë. Po kjo ishte mendimi të gjithë organizatës, Arrëkit? Po nuk po bëjmë do një pun të madhe dhe. Mirë më njësë. Mirë më njësë. Mirë më njësë. Mirë më njësë. A mana ka na një partizani dje, ha? Së pas ka zëngjumi sa të më thosh. Mare ju shpëtuat mirë, si ju mbrojtën dy erë shtyllat. A më njerë fituat dhe. Gjazem, hajde hypni. Kush e ka gëdhëndur ka që bukur këtë gurë? Zana. A, ti nuk e një Zana. Është vajzë Simos, studion për skulpturë. Është gurë gëdhëndëse. Ka marë zanatin tim. E kam vajzë pleqërisë. Ti kalosh o mërzit pak, poru. Nuk ishte shtë bëmë. Qita shkrepur në kokë nuk... Pa ju rritur kratë? Po të njëdimë ju amaj, gjithmonë ka që një dhëmë pas punës. Po të rritë, ca të qlove se mërëm që e keq në raumatizma. Ke për të parë që do të qërojët fare. Dure të atere që punon të papushim, nuk kanë kohë për asë gjë. Parë duhet të dëgjosh e të mbash mend këtë po që do të fejtë. Më në fond. Ja, natyra shumë e bukur dhe gëzuar. Ti tani do të nisesh për të shëtitur. Që bëra, Darbata, e këshim lënë të shkonim të Senua. E, po mirë, me zi kam pritur që të dalësh në pension e të mblidhemi të gjithë së bashku, kë... Eva... Të farë bukurit e natyres. Por, edhe rreziqet që na kanosen. Ta shim jetë minojnë gjë për të ngrenë, se më kam arruje. Dhe, hapi kratë e sajtë bukur dhe... Unë kam besim se të bëhet. Me gjithë dhe e provojnë një, si duhet. A nëse moj, a nëse moj lumit. Ha, more, ku do të hamë gjezine? Po ti prit dhe sa të mbrim ke burimi. Po hajtë, hec. Hec që shtë thuash. A, pa, pa, se ti shana të bëj bërekët? O, poli, more, nasi. O, si pasi bërekët, të pishë gjishtë të bilë. Jo, prap në shana kërë. Ja, pa shana kështu e, jo, shana. Që jo, e kam vajzë për kokën e vajzës. Po ti mos unë zë dhe se nuk të shau njëri. Jo, jo. Ishë që ty foli edhe ti pasha e saptuash. Por e po që bëngë shu e hafër gjithë bërekën. I mirë këtë bërek. O, i mirë. Ja regulloj unë ti. Ka kemë rësi? Ka kemë rësi? Vjenë për tjetër e dhe tjetër. Për shka kemë në e duene një rësë? Kemë rësë zisti! Po, kemë rësë në flonë! Po, të rësë të marim dhe rësë. Oj, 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 Hajde regulloj qëtë. Qëtësoh njërë, qëtësoh, qëtësoh. Kalon do njëri këtë edhe nërë vajzë në përgojnë. Po ty nuk të shau njëri për përkundër si të lefterojnë. Po pse mërzitesh? Oh, oh, sa zana ka në qytetë. Qërë ataj, bukur e ka shkruar. Ti gjo, mos unë ze. Ti gjo mua, mos unë ze. Në një ditë mund të bëhet dhe ndry ytë. O, ti gjo mua, ti gjo.
Edhe shargjime ju bën një qezë. Po, po, kam një bin që punon atje. Shi binte më thaj dhe ata se lam punën. Shi, the, prit se do e dëgjoj zërën, për amatizma shi dhe lakshti e kërkon. E qi jetë ata, më të fëm nga ne janë. E, po si mua është më i vjetër nga gjithë ne këtu. Që nga mush menja dhe ty të bësh qezma, e? Pak punë, pak era e malit, dhe e ti laqë për pleqerinë. Simo, zana. Zana jote. Tani do ta njohësh edhe zanën time. Çke, Simo? Ç'kërkon ashtu? Nuk kam gjys lykt. Ja, po t'jap të mia. Ama, gogja djal qenka. Edhe zana. Qenka gogja vajzë. Ama qifti buku. Shkojmë, shkojmë. Mjaft, mjaft se do t'i marrësh më syqet e ti, po mjaft. E po, kështu është kur ke vajzën. E njofun atë, e njofë, e ka shok klasën. E lumësin, krati lumësin, kruetari u këzua shumë. Prandaj edhe më dërgoj, urdhroni e pini nga një gotë lavë, sa për të freskuar. Gjazem, o Gjazem! Më bëhet qefi që nuk po më njihni. Kur linda unë, ju me baban tim transportonin trunjë në pyjet e pukës. Kurse ne punuam gjithë natën që të vinim sa më shpejt e këtë, a? Si ja, Garon? Mirë, shumë mirë. Po ju këtë? Po ja. Bukur. Ti u presë të shkojmë bashkët? Ja, ti shko për para. Unë do të vi me shokët. Pasaj, mbas dite është, në një mbremja, në një shtitja, në një kinema. Dakordate. Miru pafsh. Miru pafsh. O, Gjazem, mos arroni ju kam borsh një qirasur, Po visitonin Melonin, po unë nesër do vetë të punoj në muzeun e luftës. Kurse unë kam lidhje në lagje. Po atëherë ne ngelemi tre veta. A jo, asë unë nuk do të vi nesër. Sepse? Në një shkollë më kanë kërkuar të flasë. Shumë mirë. Po bisedoj sot që këtë të abin nesër. Mirë, unë po shkoj nga dhëndri se ka sjen një rakit mirë që qke me tërë. Po vje dhe uret me ty, bra. Hajnje! Pse të lodhe unë? Jam mësuar të ecin jetën time. Po, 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 jo në kamë, ma, e? Si do qoftë, i thonë 4 milion kilometra rrugave, ja. 4 milion kilometra rrugë? Unë do t'i kësha rënë botës rrëtheqarë, ku shë disë sa erë. 4 milion. Interesant sa ecin njeri unë jetë. E pra ti jemi i pasur nga ne të gjithë këtu. E, po ju e cini për para, unë do vje më vonë. Po se? Do pres Petritin.
Më tha sa të mirë. Mirë. Mirë aq. Hajt u njëtë. Mirë me aqit. Të jetet. Mirë, më i bi, po t'i si. Mirë, mirë. U lodhe, babush. Qka, po ti? Pak. Nisemi? Nisemi. Dhe gjë, babush, sot takon ty t'i jipësh në timon. Është për të çuditur, babush. Shoferi gjithmonë e kupton shoferi. Tani besoj se e meritoj të quajmë shofer, apo jo? Ti je mësuesim dhe takon ta thuash. Ja, sot nuk po të them asgjë. Të kujtoj çfarë më ke premtuar? Çfarë? Po kujtoju, kujtoju një. Ta zëm se kujtesa ime ka filluar të më lartë. Më ke premtuar se do të ngasësh makinën në dasmën time. E po kuptohemi në fund. Se dhe unë djali mirë jam.